nga re. Vajza që ndryshoi biologjinë e fatit të saj, të kujton historinë The Danish Girl. Me një pasion të veçantë për televizionin, vjen në këtë sfidë vallëzimi për të dëshmuar pasionin e saj për artin. Make-up artistja në një salon make-upi në Firenze do të dëshmojë me historinë e saj se arti nuk njeh bariera. Tatjana Zverinit, Linda Mirbrëma. Mirbrëma. Je emocionuar? Shumë. E lumtur? Shumë, jashtëzakonisht. Çfarë do na thotë juria për këtë performancë? Desha ti kërkoja për fat. Sfiduese, patjetër. Falje Albit për çndrime. Desha ti shijoj, të shijoj skenën sonte. Edhe vëm si çu ndje. Shumë bukur. Faleminderit shumë. Si e pe këtë performancë të Lindës, Robert? Ti e një historinë e saj, një ëndrën e saj dhe pasionin për vallëzimin. Sigurisht kjo është ajo që dominon mendimin tim, sepse këtu kemi të bëjmë me një çështje shumë delikate, siç është të qenit vetvetja. Është një problem i madh shoqërisë shqiptare që i duam të jemi si tjerët. Pra jemi modelet jo personale, kemi këtë terrorin e të qenit siç janë tjerët, edhe kjo na terrorizon dhe na lën mbrapa, shumë mbrapa me vite. Në rastin konkret, në rastin e Lindës, është një shembull ku ka vendosur tjetë ajo që është, edhe që unë përshëndes për këtë gjë. Unë thjesht, është një model për tonë që unë jam këshu, edhe unë do të bëj jetën time këshu. Sepse këshu e ndjej unë, kjo është qëfar ka kuptim në jetën time. Edhe kjo gjë është për të parë edhe për të analizuar, për në shoqërinë shqiptare më gjërë nuk duhen paraqituar gjëra. Në kërcim, Nuk është se më impresionon, ha? Edhe e di që nuk i vjen keq.
Është e vërtet, don Okej, unë desha sa desha të flas mirë, po do bësh jo. S'ka gjë jo. Je shumë mirë, do bësh, do e di që ke emocione, mund të kesh vështirësi si gjithë tjerët, edhe unë kam emocione. Edhe ti se bën çik. Sigurisht, sa herë dal skenë, unë kam emocione, jam gjysmë i vdekur, se skena ka qenë një pjesë e mirë e jetës time edhe unë nuk dija të dilja në skenë për të gënjur, për të thënë kot ose për të bërë siku bëj. Unë thoja atë që thoja, pa një pretendim të madh, po e thoja me zemër, edhe këndoja me zemër. Tani po flas me zemër. Domethënë dua ta përdor zemër në të gjitha nivelet e jetës time edhe du ta vendos këtu. Unë po flas seriozisht. Të falenderoj nga shpretka ime. I fejuar yt, ka ardhur nga Zvicra këtu dhe është për të mbështetur sonte, do t'i thuash diçka? Nuk është për të mbështetur thjesht, është erdhi të më shofi, se ishim dy javë pa u parë, për provat e këti emisioni, edhe u kënaqja shumë, brëm ka ardhur e kam pritur, edhe jam shumë e lumtur që është sonte këtu në sallë. Bukur. Valbona? Sigurisht, sot është performanca e parë. Sigurisht sot është performanca e parë, Delinda ka ende për të mësuar, por si performancë e parë ishte e ndjerë, e saktë. Të tjera do t'i presim me performancat e tjera. Albinako? Ti, Berti, e kuptove, Berti, e kuptove subjektin e kërcimit? Berti? Robert? Njau. Këtu vë mëndjen se po dalë edhe unë. E kuptove një qikë subjektin e... Nuk isha këtu farë, nuk isha këtu. Subjektin e kërcimit, e kuptove më pak? Jo, nuk m'intereson fare, sepse i di që nuk ditë kërcej asë njëri. M'intereson... Ishte subjekti, jo hapat, historia. M'intereson si fillim, prezenca juaj në skenë... Po tani, nuk e kuptoj, që për të këndë bërë? Ti abëj si bërë të zajmina, do të marrësh me të mirë të ti? Tjep një juve pak edukim për publiku, m'intereson shumë. Edhe mua, për fakti është, që nuk duhet të përsërisim gjarat. Ndoshtë t'jo me sonove, unë jam e fejuar, e kam jemi linda dhe s'jam zajmina, kështu që nuk do të putë. Jo, kje shumë të dërmërqik. Në fakt, i ngjan shumë, e diku ti ngjan shumë ti. Asaj Albëria adërgjone, që e copy paste. Sa herë kam dash, sa herë kam dash, zemrën ty sta falafër. I ngjan... Ta hasë zemrën. I ngjan fix, nuk është bajë. Original, po kjo është... Shiko, pa nuk është mirë, jam pak më le... Vetëm një gjë ju ndryshon pak zëri, se ka zëri kështu. Albëria e kanë ndryshe, po... E kanë qikë më me hunda. Mua nuk më gjani, edhe kështu se kam e nuk më gjani fare, në fakt, me Albëria... Po jo me gjani se gjithë të ndërryre që bojnë, plastike... Mirë, kur të shkëm të kjo orfejsi, mund të thuash me këtë në gjanë... Bojnë copy paste njërë. Po s'ka në gjithë keqe më burë, një gjanë shumë e bukur si Albëria. Po shumë e bukur Albëria. Ma tjeshtë nuk më gjanë, tjeshtë nuk më gjanë. Si motra vetë. Kontestoj edhe me ndimit pintane. Po do ishte pak më bukur ti t'i ndjaja Valbonës, po është mire dhe Albëria, faleminderit. Lëqë. Ndaj papaj. Përshëndete Kosovën, ju dua shumë. Era dytë. Albinako. Nese, për t'i shpjegu Bertit subjektin, ishte një dashurje dëzuar, midis një teleshikusi, qëfar kanalit ndishte, është midis të vëklante apo bëzënjusi, dhe e zgjodhi dënsujet mi sigurisht. Unë do thëja diçka që një fjalimi gjatës, si e i Bertit është amam si fustani një grueje, mjaftushimi gjatë për të mburluar subjektin, unë për i bje pak shkurt këshu, për zgjuar më shumë interes, po të flasë shumë thjesht dhe shkurt. Jetoj lirë, në mënyrë të drejtë, që të vlerësohesh për atë çka je dhe mos u ndje kurrë parajgjuar për atë çka ke qenë. Absolutisht, ju keni qenë të zotë, të gjithë, të më bani këtë ndjenjë sa më mirë, kështu që siç duhet të jenë njerëzit me kulturë, sepse s'do ishit kështu këtu, edhe ndaj këtë problem s'do ta kem kurrë mendoj këtu afër jush, afër Marketës dhe me Verën, që më kanë mirëpritur, edhe janë kujdesur absolutisht shumë për mua, edhe më shumë se sa që duhet. Po shi sa e gestikuluar, shive Berti, shi sa e gestikuluar, shive, na, ja. Po e ka fajnë fustani, Albi, se më duket pak si mirë, kupton? Ja, ja, është ventilimi Bertit nga poshën nga e fustani. Po një shumë këtë për Bertin, po ka shumë pak to që u fejova. Më vejnë. Vitin tjetër. Robert. Sa atraktiv që jemë, Robert.
Së lërat të vajzat e kastit. E kam fajn syzet, Algeta, Algeta, këtë syzet limitet e dishë. Se ju s'keni kuptuar fa, limitet e dishë. Algeta, ju këtu gjithë se keni marrë që unë s'jam, e unë e mbarova rolin tim, pasaj se qa thuët, s'ka shumë në cjetë, unë nuk i t'gjoj seriosisht. Do desha ta rishikoj dhe ta të qafat. Po si nuk më digjon, më mori mikrofonin nga dora. Se, e disi që këpute më që me komand. A më mori mikrofonin nga dora. Unë, kur thuem buda mikrofonin nga dora. Me ty po flas, do të ri. Duhet një si lirë da t'jam lithë, Robertit, në fakt. Ma përkthej që qa thotë më të. Qa thotë? Është thjesht një moment emocioni, hutimi. Robert, thjesht thash, thjesht thash. E harrova. A e kupton? Pikët ju rrëve, pikët. Po, po, 5 pik, shumë të mejë. 5 pik. Ua, trafe mira. Valbona. Punto nero, Roberto. Punto nero që non ti cade. Po, këtë merituara. Ajde, tani. 8 pik, Valbona, dhe Albi voton me... 9. Mesatarja e pikëve. 7.3, jo ma e lartë se Gjeri dhe Bernardit. Urime, Linda. Faleminderit, urime, jam e të nashur që në sfit shkoj së shduhet këj prezentimi parë. Do shihemi tani për vlerësimin që do të bëni për njëri tjetër me kolegët, kështu që Eduard Trokasim, Linda Rejnë.